është i përfshirë edhe një person i tretë i cili po mendojmë nisë që sinonin e ka për me. Babi, mu do ke pak shurdet që ma ero. Se mam që ka tha, babi? O, Hilmi Tuka, nuk e ndali projektin edhe nuk i bina urnave të të poshtër. Gëm, si jem ka du mi përmen do sen, e? Se si kom përmen kur. Ta për të shojnë që unë ditë shka. Qa me ditë shka? Si ma ke pikun, po mjekë, Samir! Qini ke pikun? Kori ti ke pikun, përgjë!